سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله ثم أما بعد Falënderimet, lavdërimet, nështrimet dhe adhurimet kulbore i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Paqja dhe begatit dhe mirësitë e tij qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tij të drejtë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar të drejtë përpos Allahut subhanahu wa taala, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij i fundit. Pas falënderimit Allahut lartësuar, vllazërit dhe siç na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që prej sunetit të tij është kur shkojmë në një vend huj ose në një vend ku nuk kemi qenë më herët me u prezantu. Atëherë më lejoni shkurtimisht ta prezantoj veten time para jush xhamatin nderuar. Unë jam Alban Bytyçi, student në vitin e fundit të Fakultetit të Studimeve Islame, vi prej fshatit të Vri, kurse sot me lenin Allah subhanahu wa taala jam caktuar për bashkësisë islame që këtë hybe me ju drejtuar me disa këshilla me lenin e Zotit Madhreshëm. Ditën kur Allahu i Madhreshëm vllazërit nderuar do të ringjallë robërit e tij në ditën e gjykimit, do t'i ndonë njerëzit në dy grupe. Edhe secili prej neve që jem këtu në xhami apo që nuk jem, nuk ka mundësi pa qenë janin prej këtyre dy grupeve. Pra është fjala për ditën kur Zoti i Madhreshëm do t'ua jap njerëzve librat e punëve të cilat i kanë punuar. Dhe do t'ua jap Zoti librat dikujt në dorën e djathtë, dikujt në dorën e majtë. Dhe na përshkruan Allahu në Kur'an surën Al-Haqqa duke thënë: "Thot Allahu i Madhreshëm, فأما من أوتي كتابه بيمينه atyre të cilët ju japet librin nga dora e djathtë, فيقول ها اقرؤوا كتابيه, do t'ju thot njerëzve të tjerë në ditën e gjykimit, o ju njerëz lexoni librin tim. Sikurse nxon si mirë kanë thonë dietar kur të merr nota të mira, ko çef krejtë me afazu diftesën e tij, librezën e kështu me radhë, ashtu edhe njëri kur të merr librin në ditën e gjykimit, e shet që ka fol namaz, ka punuar punë të mira, ko çef tonë me afazu çka ka punuar. Edhe ju thot ha uqra'u kitabia, o ju njerëz lexoni librin tim. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, unë jam por i bindur që kam ardhur dita e gjykimit edhe kam dhënë para Allahut me dhënë llogari. Edhe përmend Zoti i Madhreshëm të mirat që i pasojnë këtij njeriu. Thot Allahu fa huwa fi 'ishatin radiya. Që ky njeri apo që ky grup i njerëzve që i morën librin prej dorës djathtë kanë me kon me një jetë të kënaqshme. Fi jannatin 'aliya, kanë me kon në xhenet lart. Qutufuha daniya. Tam të xhenetit kanë me pas afër dhe do t'ju thuhet kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya. Hani edhe pini sepse ju e keni përgatitur në botën tjetër, sa i kam dynjë, keni fal namaz, keni shkuar në xhami, keni bërë punë të mira, andaj ditën e gjykimit e merrni librin të anës djathtë edhe i shijoni këto të mira të xhenetit. Allahu na bëfë këtij grupi. Kurse grupi i dytë sot Zoti i Madhreshëm, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, bi shimali, ati që japet libri i tij prej dorës së majtë. فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا, do të thotë i mirë unë mos ma kishim dhënë librin hiç. Walam adri ma hisabia, edhe mos të kisha ditë se çfarë llogarie kam e dhënë para Zotit. Ja lejtaha kanat al-qadiya, kam thoj mirë unë sikur mos t'isha ringjall hiç. Kur t'isha vdek, mu kry puna jam edhe mos me u ringjall hiç. Halaka anni sultania, do të thotë krejt njerëzit unë kanë braktisë, kërkush s'ka mundësi me mnimu. Vllazëri Ibrahimi alayhi salam, pejgamberi i Allahut, edhe Allahu përmend Kur'an surën Nisa, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allahu e ka marrë Ibrahimin alayhi salam për dostin e mik të ngushtë. Që Ibrahimi alayhi salam shumë i dashur i Allahut, edhe është friksuar për ditën e gjykimit, apo më mor librin dorën e djathtë, apo më mor shmajtën, apo më fal Allah, apo s'ka më fal, ka bë dua, ka thonë: "O Zoti jam, Rabbi la tukhzini yawma yub'atun." O Zoti jam, mos më turpro para njerëzve ditën kur të më ringjallësh, yawma la yanfa'u malun wala banun. Ditën kur s'ka me bot dobi, as malli pasuria e as evladi, illa man atallaha bi qalbin salim. Përpos kush paraqitet para Allahut me zemër të pastër. Jo me zemër të pastër që mendojnë njerëzit nuk forna hiç që nuk bëj vepra të mira, kam zëja bord jo kështu. Është për qëllim me bë vepra të mira sa më shumë që të mujna, e pastaj pastrohet zemra duke bë vepra të mira. Pastaj e përmend Allahu në ajet tjetër në Kur'an, thotë ditën e gjykimit do t'i thuhet njeriu iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Lexoje librin tonë, mjafton që sot ti më kon dëshmitar për veten tonë. Edhe e merr njëri e këshiu subhanallahu librin e tij shekret punë që ai ka bërë. Për shembull na përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e xhumatit kur vin njerëzit në xhami me laçet e Allahut që ndrojnë te dyert e xhamis me lista. Edhe secili njeri që t'hin xhami me laçet ja shkruajnë emrin filani biri filanit, hini sot në xhami. Po tash Allahu na rujt kur del pe xhamis nëse bën gjunohe,
me lërë që të shkruajnë shiflive atë se filani biri filanit e bani një gjuna. Mirë po Allahu pe rahmetit ti, kur njeri bani një punë të mirë, ju thot me lërë që shkruajnë ja fill. Kur e bani një punë të keqe, ju thot Allahu pritni. Mos ja shkruajnë gjunahin robi tan fill. Pritni 6 sahat na shta pendohet. Na shta I vjen pishman. Nëse robi I Zotit I vjen pishman, Allahu nuk ja shkruan gjunahin. Ju thot me lërë që mos ja shkruajnë. Ama në qoftë se nuk I vjen pishman mas 6 sahatve, ja shkruan të keqen, ama ja shkruan vishtet keqe. Kurse nëse ban të mirë, ja shkruan Allahu dhe të mira dhe I gjon ditën e gjykimit kur të merr librin e tij. Pastaj në surën Kahf përmend prapë Zoti Madhreshëm, thot wa wudi'a al-kitab, do të shpendohen librat në ditën e gjykimit, fatara al-mujrimina mushfiqin. Edhe I sheh gjunaqtar, ata të cilët nuk e kanë njoftë Allahun këtë botë, mushfiqin të friksuar. يقولون يا ويلتنا ثنت ميتنا كوكو برنيبة ما لهذا الكتاب تشكاش تكون أكتي ليبري لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها نوك باسكالون السباب ماذا السباب دروغل أزجنات ماذا أزجنات دروغل فربت سي باسكاشنو ووجدوا ما عملوا حاضرا إذا كريت شيء كان كونو يجون بارابيتس عندنا كان كون ديطاق ليبري بار سيدين قوم يمر روبي الزوت ديتنا جيكيمت edhe ka me u çudit, ka me u mahnit, ka me u friksu, ka me u trishtu, është ai libër cilin vetë e ka shkruar. Vetë me veprat e tij. Secili prej neve prej mëngjesit deri mbrëmje kur zgjohet, ju thot me lashë Zotit për mu shkruani çështo. Ky nuk jo thot me gojë, ama me veprat e tij, cilat punon, ju thot me lashë shkruani për mu se po e baj çiton, po e baj çiton. Atë me lashë shkruani kështu kurse në ditën e gjykimit kur del para Allahut, I gjon krejt veprat e tij që kanë punuar. Kan thon dietar vllazni, sikur ti shkon jeta njërit prej neve. Liber, ose në kohën tonë më moderne ti shkon film edhe me prezentu para njerëzve një ekran të madh. A ki shumë pos guxim, ju thon njerëzve çka kështu në çka ku botën jetën tënde? Padyshim se ju se shumë të pru prej mëkateve tona. Andaj, nëse nuk dojna para Zotit apo para njerëzve në ditën e gjykimit me të pru kur na dalin librat me punë të këqija, so jena në këtë dynjë duhet me u penduar dhe me bëj vepra të mira. Njëri prej dietarëve të hershëm një ditë është nisë rrugës me shkon xhami. Ty shkon rrugës po I shet do fëmijë të vogël të I kaj. Ju thot pse po kanë? Thot sot kena pas me shku të mësuesi jon edhe kena me aqu detyrat, në fletura, ato na I kontrollu. E po tutëm nëse I kena bo keq ose diçka s'kena ditë me shku, mundet me na vërtit, mundet me na rrejt kështu me radhë. Atëherë thot ky mësuesi, ky dietar, thot subhanallah, njerëzit po friksohen për një krijesë, po friksohen për mësuesit, edhe ai është njëri sikur këta. E çush ka me kon gjendja jon thot kur dolën para Allahut, edhe të na paraqiten shënimet. Andaj lusim Zotin e Madhreshëm ta ban prej atyre që në ditën e gjykimit librat kanë me ju dha prej dorës djathtë e jo prej të majtës. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa at-tawwabur rahim. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Vllazni tash kena bë punë të mira dhe të këqija, I kena përzi dyja. Tash për mos me u turprum ditën e gjykimit çka kërkohet prej meje dhe prej teje, prej hoxhës edhe prej haxhis, kërkohet me u pendu tek Zoti. Allahu në Kur'an ka thonë yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ata që pendohen, I bin pishman për këqijat që I kanë bërë, Allahu çto veprat e këqija që I kanë bërë, ja u shndron të mira. Kur të merr tash robi I Zotit librin e tij në ditën e gjykimit me këshill, I sheh do punë që ky si ka punu. E din që u shito punë si kum bëhet, to Allahu si kum bësh të punë të mira. I thot Allah këtu janë si rezultat që ti e pendu. Ke pas të këqija, kur je pendu ti çka të këqija, ti kum shndron të mira. Atë njeriu prej gëzimit të madh, ja nisi vetëm I përmend gjunat tjera, thot Allah me kum posa dhe gjunat të tjera. Kthemi edhe aty punë të mira. Amo kjo është para ata të cilët pendohen tek Allah subhanahu wa taala. Vllazni nëse pendohen tek Allah dhe bën punë të mira, Allah e ka shumë rahmetin e madh. Me këtë hadith po përfundoj vllazni. Tu ka thënë sa ka rahmetin e madh Allah subhanahu wa taala. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas shumë lufta, shumë betejë. Një ditë, një nan e ri pa kërkon fëmijën e saj. Për shkak të luftës ke shumë dhomë nuk e gjoj ke foshnin e saj. Edhe në mesin e viktimave aty po e gjon fëmijën e saj. Edhe tash nana për gëzimit të madh po e merr fëmijën e saj po e përçafon. Po I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij. Qa me nënë hëtë që ke nënë masë I ka gjithë fëmijën e vetë tash me këtë gëzim, me këtë mallëngjim, a kish me gjuhë në zjanë e tjilë, thënë joj dërgun Allah, se kish gjuhë. Atër thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala është ma I mëshirshëm me robrit e tij, me mua dhe me ty edhe tjetrin edhe tjetrin, me secilin që jeni rob të Allahut. Thëtë Allah është ma I mëshirshëm me robrit e tij, se sa që është nëna me vllahun e vet. Andaj veç kërkohet për neve që me u pendu, edhe me vazhdu në punë të mira, edhe Allah subhanahu wa ta'ala është
Ghafur, është Rahim, është falës, është mëshirë plot, na fal edhe na mëshiron. Lutim Zotin e Madhreshëm të na bën për atyre që Allahu i Madhreshëm i falë e udhëzon këtë botë, kurse në botën tjetër ja u jep libret prej dorës djathtë, kurse si prej majtës dhe i ban prej banorëve të xhenetit. Para se me përfundu vllazërisht siç na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e tij thotë, ai i cili nuk falendron për pak, nuk falendron as për shumë. Edhe ai i cili nuk i falendron njerëzit, nuk din mi falendëru as Allahun. Ju falendroj vllazërisht sinqerisht për sabrin e adhurimin që e patëm në dëgju dhe isa përfundua këtë hyrje pse është ftoft. Allahu ju shpërblet, faleminderit për jush edhe falenderoj edhe secilin që ka ardhur në xhamin sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala me dëgju këtë hyrje. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.